Përshëndetje të gjithëve. Dita 25 trajnimit, falni. Dita 25 trajnimit. Okej, okay, kam bërë lëmsh, se jam duke bërë shumë trajnime. Kështu është kur mundesh të bësh shumë gjëra një herësh. Dita 25 trajnimit, tema është shumë e rëndësishme. Do flasim për ato hilet e vogla, teknikat të ndryshme, se si do mundohemi t'i bëjmë hile mendjes ton kur na detyron që ne të hezitojmë në lidhje me diçka, me një vendim që duhet të marrim, me një veprim që duhet të ndërmarrim dhe nuk e bëjmë, me një zgjedhje që duhet të bëjmë që është në të mirën tonë dhe ne nuk e bëjmë. Cila është tema? Bëje gjithsesi. Do it anyway. Do it anyway, bëje gjithsesi. Për ton, bëje, nuk të pëlqen, bëje, do e bësh gjithsesi. Si funksionon kjo? Ndodh që unë çdo ditë e përjetoj këtë kur do bëj stërvitje. E di që më bën shumë mirë, e di që është një nga gjërat që e bëj vërtet me dëshirë, kam qejf të kem trupin në formë. E di që i bëj gati rrobat e stërvitjes nga një natë më përpara, i la aty në divan që të më dalin para të shikoj ti vesh dhe të detyrohem ta bëj stërvitjen. Po kur vjen mëngjesi çfarë bëj unë? Ose kur vjen mbrëmja kur e bëj stërvitjen pas dite, i them vetes, sikur nuk e ndiej të bëj stërvitje, sikur përtoj që të bëj aktivitet fizik. Dhe çfarë në këtë moment unë përdor atë hilen që them bëje gjithsesi. Çfarë është kjo dhe si funksionon te truri jon? Funksionon në të njëjtën mënyrë si funksionon rregulli 5 sekondësh. Rregullin 5 sekondësh unë e kam shpjeguar, por më me detaje do bëj një video të veçantë ditët në vazhdim. Funksionon në atë lloj mënyre që ne kemi 5 sekonda kohë kur na thot instinkti që duhet të bëjmë diçka në të mirën tonë, kemi 5 sekonda për të vepruar. Sepse sekondin e 6, truri fillon në aksion, hidhet në aksion dhe na i heq, na i vret atë ide. E vret e asgjëson. Pse? Sepse funksioni trurit të njeriut është të na mbajë të sigurt. Safe, okay? Jo të na vendosi para përgjegjësive, jo të na vendosi para mundësive të reja. Pse? Sepse ka frikë. Është frika që nuk na lë, duhet të na mbajë trurit të sigurt. Nuk është përgjegjës të na bëjë të lumtur apo të suksesshëm, është përgjegjës që ne të na mbajë të sigurt. Dhe çfarë? Truri sekondin e 6 e asgjëson atë idenë që ti ke një ide të re në lidhje me një biznes, në lidhje me një shkollë, me një kurs gjuhe, të takosh një person, të njifesh me dikë, çdo gjë në çdo aspekt të jetës dhe ti heziton. Si do veprosh në këto raste? Kjo është edhe për një nga vajzat në fakt tani që po më kujtohet, do përfshi dhe atë këtu pse para disa javësh, që kur kam nisë këto video, më ka shkruajtur dhe më ka thënë që ka një moshë të caktuar dhe nuk merr guximin të njihet me dikë. Shpresoj të ketë filluar të jetë njohur me dikë, se nuk është se kam fol këto javët në vazhdim, por në qoftë se e ka akoma atë hezitimin për të njohur me dikë, si duhet veprosh ti në rastin tënd, apo dikush tjetër që do të filloj palestrën dhe do të humbasi kile, të rrëzoj kile, mos sa përdorim fjalën humb, thjesht të heqi disa kile, të rrëzoj. Dikush tjetër që do të filloj atë kursin e gjuhës së huaj, e di shumë mirë se kush je. Përkë e kam në veçanti, dikush tjetër që do të nisi një universitet, filloj nga e para. Dikush që do të bëhet prind dhe nuk u zon se i duket përgjegjësi shumë e madhe fëmia. Çfarë do lloj gjëje? Çfarë do lloj gjëje? Momenti që ti e di që duhet ta bësh, ai personi të ka shkruajtur dhe të thot, do të dalim të njihemi të pim një kafe dhe ti do t'i thuash po, sepse vërtet do të njihesh me dikë, të krijosh një marrëdhënie, të njihesh, në qoftë se gjërat shkojnë mirë, të martoheni, nuk e di ç'a plane ke për jetën tënde. Dhe çfarë bën ti e lë të kalojnë 5 sekonda? Dhe lejon që truri ta vrasi atë ide ta asgjësoj. Dhe ti aty personi, ose nuk e shkruan fare ose i shkruan dhe thua, kam punë, nuk kam pushim sot, nuk kam pushim nesër, nuk kam kohë, i kam përdhe unë ato njëre një kohë dhe di shumë mirë si funksionon. Hezitojmë, e lejojmë trurin të veproj, okej? Okay? Duhet jemi të qëllimshëm me mendimet tona. Momenti që ti, unë them do bëj stërvitje, dhe çfarë bëj? Ose kur bëra videon e parë që e publikova, unë thash do e publikoj atë video. Kur erdhi momenti që do e postoja, nuk doja, nuk e ndjeja ta postoja. Sepse është diçka e re, është një zakon i ri, është diçka që truri nuk e koncepton dot, sepse do të mbajë të sigurt, sepse truri mua më thot, po sikur të ofendojnë me komente, ç'a do mendojnë njerëzit, do mendojnë keq, do mendojnë negativisht, ç'a do mendojnë familja, ç'a do mendojnë bla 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 bla. Dhe çfarë bëra unë? Unë thash do ta bëj gjithsesi. 5 4 3 2 1, çfarëdo që të jetë, si mirë, si keq, është përgjegjësia imja, është në të mirën apo në të keqen time. Dhe e bëra. Çfarë përdora këtë hilen e vogël, thash do ta bëj gjithsesi.
Ça ndodh me trurin ton kur ti thua do ta bëj gjithsesi, ti je duke kuptuar që ke ndjenja brenda vetes, dy lloj ndjenjash, atë ndjesinë që mundohet të të ndaloj, të të frenoj, po ke vetë ndjesinë pozitive që e kupton që nuk ka asgjë të keq që ta bësh. Provojeni, praktikojeni dhe keni për ta parë se si funksionon. Momente që ti e di që duhet dalësh të bësh vrap. Po bie pak ves jashtë ti, po bie shi, është koha keq, është një re aty dhe ti thua po bie shi, nuk dalun për vrap, sepse nuk e ndjen ta bësh. Thuaj vetes tënde, bëje gjithsesi. Vishu dhe dil për vrap, bëje. Çfarë do kuptosh në ato momente? Që janë ato ndjenjat që ti nuk të lën. Je duke i zbuluar ato ndjenja, momente që thua këtë fjalim bëje gjithsesi, por momente që ti e zbulon e kupton që janë shumë të pafuqishme për të të ndaluar. Pse? Sepse ti me këtë bëje gjithsesi e ke sjell përqendrimin te pjesa te prefrontal cortex, te pjesa përgjegjëse për zakonet e reja. Gjithë fokusi është i zgjuar, gjithë truri jot është i zgjuar. Dhe çfarë? Ti kupton që kjo është e mira dhe ti ke vepruar, kjo është në të mirën tënde. E kuptuat se si funksionon? Duhet të detyrosh vete, nuk duhet të lejosh të kaloj sekondi gjashtë. Momenti që kalon e humbe, nuk ke për ta bërë kurrë. Do të çesh çdo mëngjes, do shikosh veten tënde, unë do filloj palestër, unë do filloj palestër, do filloj palestër, do bësh 80 vjeç, do jesh prap mbi pesh, obez dhe do thuash unë do filloj palestër, do filloj palestër. Pse? Sepse duhet të veprosh, duhet të bësh diçka ndryshe nga sa ke bërë më përpara. Unë nuk e ndiej të bëj aktivitet fizik. Ti je më sinqert sot, nuk e kam bërë akoma. Dhe çfarë nuk e ndiej ta bëj, por do ta bëj gjithsesi. Pse do ta bëj gjithsesi? Sepse instinkti më thotë që është në të mirën time. Gjërat që ne na bëjnë mirë nuk i ndiejm ti bëjmë. Pse? Sepse janë të reja, gjëra të reja për trurin ton. Truri duhet na mbajt sigurt, safe në divan, ngrohtë, ha ushqim, fli gjumë, ha ushqim, fli gjumë. Kaq, gjërat elementare, bazë, të sigurt. Por ne nuk duam këto apo jo. Ne duam të ndjekim ëndrat, duam sukses. Duam të jemi të fuqishëm, duam të jemi të bukur, duam të jemi të fortë, duam të kemi pasuri, duam të kemi shtëpi, duam të kemi makina, duam të jemi të lumtur, të plotësuar dhe të realizuar. E po këto nuk arrihen po ndonjë ulur në divan. Në qoftë se nuk e ndjeve të bësh diçka, bëje gjithsesi. Përdore këtë hile të vogël dhe thuaj vetes, do ta bëj gjithsesi. E di që nuk e ndjej të filloj kursin e gjuhës të huaj, është gjuhë e vështirë, do ta bëj gjithsesi. E di që nuk e ndiej të dal me atë personi për kafe se di unë si do shkojnë gjërat, do ta bëj gjithsesi. Është e keqja. Ç'a mund të ndodhi me e keqja e mundshme? Varet më kje duke folur. Sigurohu njëherë që ti jetë një person normal në mendimin në çdo gjë, ti jetë një person i rregullt, serioz, në një vend me njerëz, asnjëherë si dihet në Shqipëri ç'a ndodh. Dhe çfarë, pi një kafe, njifu me dikë një bisedë, nuk është e thënë se u martove ti se dole me atë. Bëje gjithsesi dhe po se ndiejve. Nëse do të fillosh universitetin dhe je 40 vjeçë, bëje gjithsesi, pse mos ta bësh? Përderisa ti e ke atë lloj ideje, shiko si funksionon. Çka kam kuptuar unë vetën time? Momenti që ti je duke menduar të ka ardhi diçka një ide, nuk ke lexove diku atë gjë që të erdhi në mendje. Të erdhi vetë ty apo jo? Do të thotë që instinkti të ka thërritur dhe ta thotë që ti duhet ta bësh sepse është në të mirën tënde. Kështu funksionon. Përderisa ti e ke atë ide, bëje dreqin, provoje. Më mirë të pendohesh që e provove, se sa të pendohesh që nuk e provove. Ajo është pesha me e madhe. Pyet një 90 vjeçar. Të bëj një listë. Për qa gjëra është penduar? Ato që ka bërë, apo ato që s'ka bërë? Ato që ka bërë i ka harruar fare njërë. Ato mban mend që s'ka bërë 100 vjeçari. Të kisha bërë atë, të kisha bërë këtë. Bëj, vepro. Edhe po se ndjeve, bëje gjithsesi. Ke për ta parë si do e falenderosh veten, më thonë. Ky është trajnimi. Kjo është gjithë shpjegimi. Shumë e rëndësishme, janë hile të vogla që janë të vërtetuara me kërkime shkencore. Nuk është se po i themi kot ne tani, nxjerrim një fjalë, një moto, një hile, një gjë dhe ja i bëjmë hile trurit. Jo, është e vërtetuar çdo gjë me kërkime të ndryshme shkencore. Rregulli 5 sekondësh është i vërtetuar shkencërisht si funksionon. Thjesht në qoftë se nuk doni vërtet të ndryshoni, sepse nuk humbisni asnjë gjë po provuat diçka të re. Do ndryshoni rutinën tuaj, do provoni diçka të re. Kjo gjëja e re në rutinën tuaj mund t'ju sjellë diçka më optimiste. Për shembull, të bësh palestër, asnjë gjë e keqe nuk mund të të gjej, përveç se mirë, dhe ajo dihet. Të fillosh të mësosh një gjuhë të huaj, asnjë gjë e keqe, përveç se mirë. Të fillosh një universitet, do marrësh një digri më shumë, një diplomë më shumë, të kaq. Tjetër, është bërë një pyetje gjatë trajnimit live, dhe një person ka pyetur. Ishte në një dilemë. Dhe thotë, si mund ta përdor këtë
Duhet e një, këtë bëje gjithsesi, këtë hile në voglë që ne i bëjmë mendjes tonë, kur ne mendja na detyron që të hezitojmë, ne përdorim këtë hile. Si ta përdorun në rastin tim? Cili ishte problemi aty? Dua të ndryshoj shtet sepse më është ofruar një mundësi pune në një shtet tjetër, por nuk di si të veproj. Si mund ta përdoj këtë hile unë bëje gjithsesi në rastin tim? Kjo është pak e vështirë pse unë e kam përjetuar. Nuk është se më ishte ofruar në një vend pune, jo se kam vuajtur shumë ta gjej një vend pune kur shkova në Angli, po kam provuar atë ndjesin kur do të ndryshosh shtet. Aty ku je mësuar, ke krijuar ato shoqërinë tënde, mënyrën e jetesës, je sistemuar çdo gjë, po njihesh me dikë, siç po njihesh aun, bashkëshortin tim. Të çfarë, më duhet i lija që të gjitha? Më duhet të mbyll internetin sepse po më marri. Dhe po më shkëpusin video. Ndjes, atëherë, rikthemi. Dhe po thoja, duhet i lija që të gjitha, të dashurin tim, që bashkëshorti im tani, po njihesha në atë periudhë, punën time, kisha gjetë punë profesion, ëndra ime kisha realizuar, gjithë shoqërinë, shkoja për ditë në palestrë, kisha kryer atë shoqërinë e palestrës, ishim si familje, shumë të lidhur dhe të bashkuar. Duhet të lija çdo gjë, shoqen time të ngushtë, gjithçka. Dhe shkova në një vend që nuk kisha asnjë gjë të sigurt. Dhe si veprova unë, si e mora unë guximin, sepse më kanë pyetur shumë si e mora guximin që ike. E di si e mora dhe në këtë rast autoria këtë gjë i ka thënë këtij personi. Ideja është këtu. Nuk është se e them unë, e tha autoria tani dhe të mburrem ose nuk e di se çfarë, jam shumë e sinqertë dhe e hapur. Unë pa e ditur këtë trajnim, këtë gjë bëra dhe kështu veprova. Si? Do pyesësh veten, unë pyeta veten. Je në Shqipëri dhe ke këto kushte. Si ndihesh dhe çfarë të ofron ky vend? Dhe mbyll sy dhe mendoj, je në Angli, ti nuk e di si funksionon Anglia. Po si e shikon Anglin? E shikon si një vend, shikoje veten në Angli dhe e shikon si një vend që je, po shikon vend që ke mundësi, do të të ofrojnë mundësi, po shikon një vend që do të të ofrohet, domethënë do të gjesh një punë tani dhe pastaj shkall do rritesh në profesion, po shikon një vend që do kesh të ardhurat mjaftueshëm për të investuar te vetja jote, po shikon një vend që do jesh e lumtur, energjike për të eksploruar, për të mësuar jetën dhe të përshtatesh se jetës si funksionon jeta aty. Dhe kur i bëra këtë pyetje vetes, unë e shikoja Anglinë si vendin e mundësive. Ndërsa në Shqipëri maksimumin e mundshëm që unë mund të arrija kisha arritur, sepse unë nuk isha as tip që mund të bëja politik, as servilizëm, isha shumë e drejtë për t'ju përshtatur si funksiononin gjërat aty, në kuptimin pa ofenduar njerëj ata që jetojnë në Shqipëri. Në vendin e punës që isha shumë e drejtë për atë vend pune në profesion, në inspektorat që punoja. Nuk e bëja dot unë atë punë. Isha shumë e drejtë për ta bërë atë punë. Dhe çfarë aq ishte maksimumi, unë arrita. Shqipërinë shikoja bosh, të ardhmën time aty e shikoja zero. Dhe çfarë? Anglinë e shikoja vendin e mundësive dhe ky person të njëjtën gjë ka bër. E njëjta këshilli është dhënë. Nëse je në dilemë për të ndryshuar shtet, për të ndryshuar një vend pune, për të ndryshuar diçka në jetën tënde, pyet veten nga brenda si ndihesh në lidhje me zgjedhjen e re. Ndihesh optimiste, energjike, shikon si mundësi më të mirë? Apo ndihesh bosh? Mos e ngatro këto me frikë, sepse kur ka diçka të re do ndihen frikë, është tjetër gjë ajo frika, ndjesia që do provosh diçka të re, një shtet, një vend pune, diçka, okay, sa ta ambientohesh është tjetër gjë ajo. Por ndjesia që ti ke, që të jep, ndihesh e plot, e plotësuar, e shikon si mundësi më të mirë për veten tënde, apo ndihesh bosh? Pyet e veten, edhe në këtë rast do e marrësh përgjigjen se çdo njeri kur është i sinqertë me veten e merr përgjigjen e duhur. Ky është e trajnimi, bëje gjithsesi, funksionon. Bëjeni gjithsesi diçka që keni ëndër. Bëjeni gjithsesi diçka që e doni me gjithë shpirt. Bëjeni gjithsesi diçka që instinkti ju thotë është në të mirën tuaj. Bëjeni dhe mos lejoni mendjen tuaj që t'ju ndaloj dhe të hezitoni. Nuk e dinit më përpara e mësuat sot, e dini si funksionon truri jonë, kështu që nuk ju falet, luftoni për ëndrat tuaja, sepse fundja nuk keni asgjë për të humbur, shiko, kemi vetëm një jetë. E pse mos ta bëjmë atë që ndiejmë? Momenti që si bëjmë keq askujt, pse mos ta bëjmë? Opinionit të tjerëve? Nuk duhet të na ndiejë fare. Gjithsesi duhet të shikoj punën e ti. Dhe gjithsecili duhet të luftoj për ëndrat e tij. Kjo është bota ideale për mendimin tim. Gjithsecili të luftoj për ëndrat e tij në punën e tij. Disa e bukur është kjo botë. Mos hezitoni për asnjë gjë. Bëjeni gjithsesi. Çfarëdo lloj gjëje që ju vjen ju në mendje, pa
ngacmuar të drejtën dhe cënuar të drejtën e tjetrit, bëja një gjithsesi. Ky është trajnimi për sot. Kalofshi sa më mirë.